Donald Trump jo vetëm se fitoi, por me sa duket ka arritur një fitore shumë të madhe, një fitore historike, mbetën dhe pak për të numruar që republikanët të marrin në kontrol edhe kongresin me shumë gjasa, ndërkohë që fillimisht kanë marrë edhe senatin, po kështu edhe presidencën. Kjo, besoj, i jep dorë të lirë Donald Trump për të zbatuar pas një penges programin e ti. Po, është vërtet, më bukur dhe më mirë gjithë panoram, besoj e ka dhënë armike e ti politike me madhe Nancy Pelosi, e cila proklamoi që arsye kryesore që humbën demokratët ishte ai vendim shfrytëzuar i presidentit në detyrë Joe Biden për të tërhequr. Dhe kjo tregoi që demokratët nuk ishin fare të përgatitur. Për më tepër që kishin një kandidate që sa do ta merre pozitivisht Alda kishte kishe mangësi politike, kishe mangësi në performancën e saj dhe nuk ishte tipike e establishmentit demokrat një përfaqësuese, sepse nuk u bë gar. Do të thonë, ku nuk ka gar, nuk del më i miri. Të kujtojmë, mjafton të kujtojmë betejat e tjera që Donald Trump kishte fituar me Hillary Clinton, e cila kishte kaluar garat forta, kishte humbur me presidentin Barack Obama, po ishte një personalitet në politikën amerikane, sekretar e shtetit, zonja e parë, kishte një eksperiencë, kishte qenë në shkinë e bardhë, dhe Donald Trump fitoi. Imagjinoni se sa lehtë kishte Donald Trump për të glaburuar politikisht Kamala Harris, që nuk thoshte shumë, dhe ata specialistët e PR-it dhe spin doktorsat e quanin edhe zërin e saj të papërshtatshëm për të qenë presidente e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Deri këtu i shkonte. E kuptoj, por është kjo edhe përgjegjësi e zonjës Pelosi dhe të tjerëve, sepse nuk mund ta heqin përgjegjësinë në fund të garës, ndërkohë që presionin që i bën për të tërhequr në mes të garës Joe Bidenit mund t'ja kishin bërë që në fillim që të mos kandidonte. Presidenti Biden edhe para se fillonte garën presidenciale ne kemi parë vazhdimisht vështirësitë e tij në komunikim, vështirësitë në lëvizjet e tij, pra duket se nuk ishte më ai Joe Biden i 4 viteve më parë, kur mundi Donald Trumpin. Nancy Pelosi ka qenë kundështare e kandidimit Joe Biden, për qenë paktën atë që kemi mësuar nga media, se ne nuk mund të bëjmë sikur... Ja, ato që lexojmë dimë dhe nesë. Ne bëjmë nga këta, ne të shtë të bravo, se... S'kemi bëjmë të brëndshme. Pra, që gati politikanë në Shqipëri, madje edhe gazetarë, sikur sa janë ndarë nga Trumpi dhe flasin e emër të ti. Do dhe ne duhet jemi shumë modest në përcaktimet edhe në konkluzionet. Por të paktën atë që ka sjellë media amerikane, Nancy Pelosi, për shembull, ka qenë absolutisht kundër rikandidimit të Bidenit. Po ashtu rrethanat erdhën të tilla, sepse atje, paktën për publikun që nuk e di, atje nuk funksionon që ka kryetar partie. Partitë atje nuk kanë kryetar, por nëpërmjet konventave bëjnë gjithë aktivitetet dhe zgjedhjet e tyre. Dhe kjo ishte defekti i madh. Por ndërsa ne kishim një Barack Obama që u zgjodh president me Facebook, befa, sepse kjo lidhet edhe me median, kemi një Donald Trump që u zgjodh me podcast. Ditën natën e votimeve, Esmeralda, CNN-i, giganti botëror, më i madh televizion, më i madh në botë, kishte live vetëm 4.1 milion, jo, 40, më fal, 47 milion live, shikues live. Ndërsa Meg Kelly, një gazetare që është në YouTube, kishte 41 milion. Do të thonë jo një diferencë e madhe. Dhe ajo ishte mbështetëse e Trump. Do të thonë, kuptoni çfarë ka përzinë ka bërë dhe media? Sigurisht ne në Shqipëri vazhdojmë që të kemi televizionet dhe mediat. Kjo është media tradicionale. Gazeta ka vdekur në Shqipëri, por televizioni ende mbijeton. Por e ardhmja është YouTube, janë podcastet. Trump fitoi me podcast. Demokratët këtu nuk e morën shpejt kthesën, menduan që me anë të CNN-it, New York Times-it, domethënë mediave tradicionale, dhe ky ishte një defekt i tyre, menduan që me 10 miliardë dollarë që u grumbulluan nga donacionet, nga gjitha ata, menduan që mund ta përmbysin për 100 ditë që bëri
Kamala Harris fushatën. Po a mjafton kjo kur, për shembull, Barack Obama më kujtohet mua, që vetë ka bërë 2 vjet fushat. 2 vjet fushat. Sigurisht. Pa llogaritur aktivitetin tij si senator. Do të thonë, sepse edhe të qenit senator është një aktivitet i jashtëzakonshëm për një që pretendon të bëhet kandidat, jetë kandidat për president. Nëse Kamala Harris nuk e kishte këtë, ishte zonës presidente e një presidenti që ne dim tashmë që nga ata presidentët tepraktiv që luanin golf në oborrin e shtëpisë bardh, apo Barack Obama që luante basketbol në zyrë, se Rama nga ajo e ka atë, domethënë atë stilin e koshit në zyrë. Domethënë ne shkuam te një president që bënte lajm që rrëzoi, kishte ato udhëtimet e veta dhe këto ishin për shkak të moshës, se në atë moshë ora biologjike është e tillë që s'ka nevojë as ta, domethënë ta komentosh, po është orë biologjike. Pse e them këtë? Sepse Joe Biden në rinin e vet apo dhe në kulmet e aktivitetit vet politik, për mendimin tim ka qenë një nga politikanët më të jashtëzakonshëm dhe më të spikatur për të futur këtu dhe suportin që i ka dhënë shqiptarëve të Kosovës. Por Joe Biden 80 e ca vjeç nuk është Joe Biden 60 vjeç. Dhe ky ishte problemi, mendoj unë. E kuptoj.